Ky është momenti kur policia e Lezhës ndërhyn në një stan në pyet e fshatit Kashnjet, brenda të cilit ishin kultivuar mira bim narkotike. Në flagrancë janë arrestuar shtetasit Armel Nik Dukaj dhe Elvis Shpellzaj, ndërsa në pranga është vënë dhe vëllai i deputetit Partisë Socialiste Eduard Ndreca, Armando Ndreca, si përfshirë në veprimtarin kriminale. Policia bën të ditur se stani ishte përshtatur për kultivimin dhe rritjen e bimve narkotike, brenda të cilit ishin instaluar llampa që furnizoheshin me lidhjet paligjshme të energjisë elektrike. Në këtë ambient u sekuestruan 2973 bim narkotike, disa prej tyre fidan të gatshëm për t'u kultivuar në tokë, një sasi lëndë narkotike cannabis sativa, 50 llampa, pajisje e ventilimi, sende të tjera që shërbenin kësaj veprimtarie kriminale dhe 3 celular. Ndërkohë, në banesat e dy të arrestuarve në flagrancë, policia gjeti 3 armë të ftohta dhe një maskë. Ndërsa shtetësi Armando Ndreca, 32 vjeç banues në Lezhë, vëllai i deputetit socialist Eduard Ndreca, gjatë marrjes në pyetje, ka mohuar përfshirjen e tij në kultivimin e kanabisit. Operacioni antidrog Imazhi 1 erdhi si rezultat i angazhimit policisë për të zbatuar planin e posaçëm operacional policor që ka si objektiv parandalimin, evidentimin dhe goditjen që në fazën fillestare të kultivimit të bimve narkotike.